Vučić mbështet Thaçin në ndryshimin e kufive. Idenë e presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, për të korrigjuar kufirin Kosovë-Serbi, po e përkrah dhe homologu serb Aleksandar Vučić. Ai ka thënë se duhet demarkacion me shqiptarët, por kjo deklaratë është bomb pasi duket si një sinjal që Serbia do ta njohë Kosovën. Presidenti serbis Aleksandar Vučić ka deklaruar sot se po angazhohet për demarkacion me shqiptarët në Kosovë. Unë angazhohem dhe kjo është politika ime, për ridefinim të kufive me shqiptarët. Kështu që ne ta kemi territorin për të cilin nuk dihet se kush si e trajton dhe çfarë i takon dikujt. Kjo është gjithmonë potencial për trazira, ka thënë ai. Vučić ka sqaruar edhe se marrëveshjet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të jenë një pako gjithëpërfshirëse, e cila nuk është aq e lehtë dhe e thjeshtë sa disa e mendojnë.